Kishën Katolike Shqiptare Zonja e Shkodrës në New York, sot e vizitoi Arshipeshku i New Yorkut, Kardinali Timothy Dolan, i cili edhe udhëhoqi meshën e sotme. Gjatë fjalimit të tij, Kardinali Dolan e vlerësoi lart kombin shqiptar, duke e cilësuar si popull fisnik. Dolan tha se përkundër vështirësive në rrugtimin e vet gjatë historisë, populli shqiptar ka arritur t'i kalojë sfidat jo të lehta me të cilat është ballafaquar, siç ishte regjimi komunist ateist. Në shenjë respekti ai vuri plisin, simbolin shqiptar. Arqipeshku Dolan foli me shumë respekt për meshtarët e kishës shqiptare Zonja e Shkodrës, të udhëhequr nga Dom Pjetër Popaj, dhe potencoi se me këtë punë dhe përkushtim, në të ardhmen e afërt, arqipeshku i New Yorkut mund të jetë shqiptar. Arqipeshku Dolan vizitoi edhe qendrën Nëna Teres, pranë së cilës kisha vepruar për shumë vite me sukses.